është një nga më të ndjekurit në TikTok. Bët fjallë për Exona Demaj nga Istogu që jeta në Gjermani, i cili për një kohë të shkurtër për mes videove të ti u bë shumë viral. E krejt kjo si pas Ademaj të nisi nga një ngjarje në shtëpe. Para se më bëhu më Shqip, para se më bëhu më në Kosovë, ku më bëhu më Gjermanisht, i qërësha këtë videot atëherë ku ka dollë TikToku e ri, i qërësha videot e u knasësha të gjerësh. Amo, më bëjshin në shukë, e pëse s'më bënd edhe të video, pëse s'më bënd edhe të video, vetë më vetë një erë, zdojshan, tani dikur e qita video në parë, edhe kum pas fat ka dhe zë minë erë para, e tani qështu t'i qitë, t'i qitë, qështu kum bjetë t'i bo. Tani, që 2 muj, 1 vjetë e gjysë, kum bo vishë gjëmënisht, thash që 2-3 muj, ja kum njësë Shqipë më bo, se humuri i shqiptarëve është personalisht mu përmë duket me i mirë, se këta Gjerman dhe kanë një humor zdi së më duket i mirë, edhe pësash që 2 muj edhe jam t'i bo video të Shqip edhe u knoqa me Shqiptar. A i thëtë se nuk e ka pritur këtë vëmendje që po e merë. Ka orë, si do më thonë, sot më flejtë dhe nese më morë klikimet e lojkat e komentarët, se kësha prit kur? Kur se kësha prit? Më të kalëzu drejt. Amo qësh po më komentojnë shqiptarët, u knaqen të kesh, edhe personalisht për mu, une këtë në shëtë që për mujme shtiti kanë më kesh, mu më gëzohet zema. Se unë jam tip pozitiv, në tonë në familje jem tip pozitiv, jem shumë hajgargji, po jem hajgare, edhe këtë shtiti kanë më kesh, në knaqen zema njëve. Videot e 23 vjeqit janë kryesisht ngjarje të cilat i kanë ndodhur, e që shpesh personazh kryesor kanë familjarët e ti. Shumë fitit që i bëj, janë raste që më kanë ndodhur, për shembull me Lonë, që se më ka erë, një ditë më kujtu, që e më ku jam po një vogël, nona më më thëjke, am i pare t'i ruj, vetë me vete, po kërë si kom po që ato pare mërë. E tani shkova te ajo të fuj që shtu tani shumë herë nëna jam nuk e din as që jam të bo video. Tani vishë në fund ku t'ja kalzej video të knoqit të kish. Të shpeshta janë edhe disa me nënën e ti, e që janë më të pëlqyerat nga publiku. Unë me nënën teme jem shumë ngotas, jem amo edhe jem shumë qlirë, ajo nuk e nëzam për të modhe kur të nguqi. Ajo, ko qef edhe vetë më bëhaj gore me mu, edhe shumë shpesh unë ngucë, vjen unë ngucë e kështu. Edhe asa jo si kish prit që komentojnë shqiptarë që shtu, që e duin karakterin në nësteme, a mu më doket si tonë shqiptarë të kanë nënën e njëjtë. Se tëra nëna shqiptarë janë dyqysht njëjtë, e kanë karakterin e njëjtë dyqysht. Shumë personajët të tila nga TikToku kanë marë shumë atë maj me parash, për kjo nuk kanë dodhër njëjt edhe me Exonin. Më të kanë zu drejtë, une shumë pare me TikTok nuk bëjt, edhe asë nuk këtëzaj më full për ta. Êshtë shumë e vogël, po. Qyre? Ta mënë sa për me pinë një kafe. Qërë, po, se qërë, une TikToku nuk e bëjt për me fitu pare, se une shkoj përnoj shumë, përnoj në trinë drime, edhe problemi është vlerën nuk jashen pares, që kjo TikToku nështë ta pak punë është, po si punë më thonë është punë, nuk është. Nuk e vërësën pare si qysh këtë shkojsh më punu. Ndryshe, a i thëtë se do të kthejt për të jetuar në Kosovë nëse kushtet do të ishin më të përshtatshme. O vlo, hajde hëpë në shpinë, hajde një klukë, hajde hëpë! Allah! Oh, më ke pështu. Valaj, më të ka dzu drejtë. Exoni mi pas parët ishë që tash ishë në Kosovë. Veç, problemi është, atje është, problemi është me punë. Me punë, amo, tash, po, me pas rrugën e këturit, me jetu atje, po, me gjithë qepë. Amo, tash,
tash po thon që janë kushtet atje për momentin e nuk besoj që isha shku. Dhe se s'mi bjem më këthuj, se në këtu jam li. Egzoni është trajneri tekwandos në Gjermani dhe synon që të arrijë suksese të mëdha si trajner në këtë sport.